I futi gjerprin gruas në krevat dënohet me burg për jetë. Një iri në shtetin Kollam në Indi u dënua me burg për jetë, pasi i vrau gruan e tij në një mënyrë krejt të pazakont. 28 vjeçari punoi si një bankeve, vendosi një gjerpër kobra në krevat. E priti derisa i pickoi për vdekje bashkëshorten e tij 25 vjeç. Nga sa mësohet nga mediat indiane, Iriu kishte tentuar edhe një herë tjetër të vriste bashkëshorten e tij në të njëjtën mënyrë, por gjerpri radhës së parë kishte qenë në përk dhe mjekët arritën të shpëtonin të rend. Hetuesit arritën të zbulojnë se ngjarja nuk ishte aksidentale, pasi kontrolluan telefonin e 28 vjeçarit ku zbuluan bisedat e tij me tregtarët klandestin të reptilëve.